Sunat janë mirë, po përgatiten për verën për sezonin. Ha. Dhe unë jam pjesë bashkë me këta dhe këtë sezon. Bo, intens do me thëmë. Kështu që mendoj që do jetë intens, po, vera do jetë, shpresojmë tjetë shumë e mirë, si shka qënë 10 vjetë dhe par vjetë e tjerë. Kështu që me qunat jemi visto, jemi zjarë. Dhe përpos të qunave dhe punve që keme, me qunat, të kemi parë dhe në Instagram që hera herës rrit dhe postonë remikset të reja, të këngve shqip që bënë. Gjë që neve po na pëlqen shumë që një DJ në Shqipëri të marri këngë shqiptare për t'i bërë remix në zhanin house, elektro, etjer, etjer. Më përpara kam qenë pak jo kundra, po si DJ, gjithë DJ, du më thënë në Shqipëri, ka qenë ajo pjesa e muzikës huaj, muzikës moderne, gjëra. Ne kemi muzikë shumë bukur shqip. Po. Tani duam, s'duam, tregu masiv e do muzikën shqip dhe kam baru kjo mua betë. Tregu masive do. Dhe pse jo, hajde t'i gjojmë muzikën shqip, mos t'i gjojmë muzikën e komshiut, po hajde t'i gjojmë muzikën ton, po unë po mundohem t'a sjell këtë muzikën ton me një sound pak më modern, pak më elektronik, që është midis house-it, midis afros, midis dance-it. Bravo. Dhe të paktën, ka dhe një gjë që kur vjen një DJ caktuar, ka krijuar të soundin e vet, atë firmën e vet këtë gjëja. Javën në sfond që e kemi, e po ingranojnë sepse ingranojnë sepse unë jam munduar. Njohin këngën një dhe është shumë ritmike, domethënë edhe nëse s'do të fut në vibe me Lviz. Të fut në vibe. Dhe deri tani kanë funksionuar shumë fort, shumë mirë. Unë pa çka nuk i kam xhirë as në YouTube, as në Spotify, se do t'i kem unike. Nëse do t'i dëgjosh, hajde dëgjoj vikin. Të vit të dëgjoj në për klube, në lokale. Mirë, më pëlqen. Strategjia. Po strategji që kemi. Po sikur të mos gjithë budallaj, po i di sa gjona. Edhe qerosur. Lene.